Ju përshëndes nga Top Talk. Në studio më shbashkuar ditën e sot me Fatbart Kadilli, ish kandidat për kreun e Partisë Demokratike, për të folur së bashku për opozitën në këtë verë të nxehtë, por edhe për disa zhvillime të tjera. Kadilli, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit. Mirë se erdhe. Pas gjithasaj bujës, zhurmës së madhe, Lulzim Basha po kthehet, data 29 do bëhen, nuk do bëhen zgjedhjet e brendshme, duket sikur gjithçka ka rënë në heshtje dhe duket sikur palët janë dorëzuar. Duke u dorëzuar përpara faktit të kryer. Është kështu? Dhe pse ky lloj dorëzimi, ky lloj heshtjeje? Besoj se kjo ndodh për faktin se përplasja nuk ishte një përplasje politike. Për ata që ishin kundër apo ata që janë pro rikthimit të Bashës në kryet partisë, nuk është se u përplasën për arsye politike. U përplasën për arsye deri diku llogarish karriere. Zoti Basha shef karrierën e tij dhe rimer dhe njëherë pjesën e partisë që kishte nën kontroll. Pjesa tjetër që e shoqëroi Zotin Basha në këtë aksion në një farmase, sot shikon dhe bën hesapet e veta, ku i del me më tepër mundësi marrja dhe njëherë e postit të deputetit, i del po të rri me Bashën, apo i del po të shkojë me Berishën, apo i del po të bëjë një intrigë tjetër gjetkë. Kështu që këto nuk janë politikë. Këto dikur kanë bëhen ngjarje, pastaj shuhen brenda ditës, sepse nuk politika mban. Intriga nuk mban, nuk mban as vëmendje publike, as interes publik nuk ka. Se publikut nuk i intereson se çfarë fati do ketë nesër deputeti X, do jetë prap deputet apo s'do jetë. Dhe si e zgjidhi hallin e tij, duke kaluar nga Basha ke Preri Berishës apo duke bërë një manovër tjetër politike. Prandaj kanë rënë në heshtje. Shumë interesante se Lulzim Basha është më aktiv se kur në rrjetet e tij sociale, vazhdon bën ato takimet me grupmoshat ndryshme apo me kategori të ndryshme të qytetarëve, por nuk është se ka dalje publike të llojit konferenca shtypi apo deklarata të forta. Po ka filluar i mëshon asaj platformës së vetë ndarë në pika, madje edhe reagimet që ka patur për rastin e Arbena Metajt apo të tjerëve, vazhdon dhe këto i trajton me pika, pra që duhet bërë kjo, 3 apo 4 pika gjithmonë. Çfarë mënyra politik bërje ka zgjedhur në gjykimin tuaj Lulzim Basha në këto momente? Për fat të keq, edhe pse do mbahet më gjatë në politik, pavarësisht se do të shkoj karriera, për faktin se ishte personi që sigurisht nuk përplas me mësuesin e tij, me mentorin e tij. Atë vrasës si e kemi quajtur, duke ju referuar mitologjisë. Nuk është atë vrasës, sepse po të ishte atë vrasës, do ta kisha përqafuar shumë më herët këtë model sjellje. Ai vërtet po e vret mësuesin, po vepron një lloj si mësuesi. Krijon një realitet virtual të vetes tyre. Në Berisha ka atë realitetin virtual, sikur në Shqipëri është vetëm Berisha, nuk ekziston diçka tjetër. Dhe nuk i referohet një gjë tjetër. Tenton të jetë ai vorbull, sado vorbull e vogël, po të jetë ai. Dhe i referohet, është autoreferencial në çdo gjë që bën. Sillet sikur të jetë presidenti, kryeministri, kryetari i parlamentit në ditën e kohë dhe kryetari i opozitës në ditën e kohë. Në ditë mënyrë dhe Basha është autoreferencial në këtë rast. E sho të mbyllur në ato takimet e veta. Njerëzit nuk presin sot nga Basha ato ta marrë apo jo dhe njëherë atë pjesë të partisë që drejtonte. Qofse do të kontribuojnë opozit, Basha apo kushdo tjetër, do të cilë një propozim politik. Të cilin e thot që po e siel, sepse i ka shpalosu një platformë me disa pika, me të pak në 4 pika. Por, teksi nuk mjafton. Kontakti njërëzor është i domosdoshëm. Ajo që ju thatë konferenca për shtyp është interesi medias. Një qytetar do donë të të takon, të të prekte, të shikon të është i gjallë apo është virtual. Do dhënë, po takon një njëri, apo po takon një ide. Njërëzit në opozit ka nevoj për projekt politik. Pra ti po thua që Basha nuk parin do të mpleks, ose të shkri njëri unë me iden. Ose veprimin praktik me iden. E thatë shumë më thjesht, shumë më të kuptushme. Më të kuptushme, më precize. A është këj momenti që Basha realisht të bëjë këtë lloj shkrirje? Është vendimi ti dhe zotësia ti. Prandaj nuk e quaj dot atë vrasës, sepse të vrasësh atin do të thotë vrasësh modelin. Jo fizikisht atin. Ai është krim. Jo, është krim edhe në kuptimin politik. Po të vrasësh modelin, atëre po. Unë nuk e kam parë të vrasë modelin. Po çfarë shefti të përbashkët mes Bashës dhe Berishës në sjelljen e tanishme? Që i konsideron jo atë vrasje politike ato të Lulzim Bashës. Për vrasjen e modelit, apo ideologjisë, le ta quajmë. Apo berishizmit, me qënë se... Vrasjen e modelit. Në qofë se ne folëm për të këthyër dhe për të marrë atë pjesë të partisë, ajo përsëri nuk është PD. Ajo është partia Bashës. Si që kjo tjetra nuk është PD, është partia Berishës. Po PD-ja ku është? PD-ja kam betur në mes. PD-ja kam betur
jetimin i kuptim. Ajo PD që u themelua si parti njerëzish me ide politike, me vullnete politike, me kreativitet politik, ajo nuk ekziston më. U parcelizua, kush mori pjesën e tij më të madhe dhe këto pjesë nuk janë shumica e PD-s. Dakor, ka dili. Këto pjesë janë të zëshme, janë vokale. Kush e lejoi këtë? Shumë thjesht, ata që kanë drejtuar, shumë thjesht, ata që kanë drejtuar partinë, mos mendojmë që mund ta shkëpusim dot nga konkretja politikën. Ata që kanë drejtuar kanë pasur pushtet në parti dhe kanë pushtet në parti. Dhe është pushtet kur ti si kryetar kandidon njerëzit, i emëron ata njerëz, përdor financat e partisë, përdor godinën e partisë, mjetet e partisë. Ky është pushtet. Dakord. Dhe këtë pushtet un jam shumë dakord. Dhe në pushtetin e qeverisjes, këta dy njerëz apo dhe të tjerë e kanë shfrytzuar për të siguruar ca mjete që janë mjete pushteti, nuk janë mjete politike. Dakord. Dhe në garën politike, ky pushteti që thoni ju, është i vlefshëm nga këta drejtues në momentin e para kur ka shpresë të merret pushteti qendror. E dyta kur shihet që është një situatë e fortë. Por ne jemi në kushtet pas zgjedhjeve vendore ku opozita doli nuk dua të përdor fjalën e dështuar se nuk është mirë në asnjë mënyrë. Doli e rënuar, po të them. Por doli në gjendje jo të mirë dhe nuk mori atë që shpresonte ose që synonte të merrte. Tani kjo pjesa tjetër e demokratëve e kësaj Partisë Demokratike të vërtet që thoni ju ka dilliku është pse nuk vepron sepse pushteti Berishës apo i Bashës në kushtet e mospasjes së pushtetit ekzekutiv apo qoftë një shpresë të afërt për të marrë pushtetin, duket i bjerrur. Në mënyrë shumë të saktë po e thoni, kemi një pushtet të bjerrur tek opozita. Kemi opozitën zyrtare. Ai që mban fanelën kur del në fushë ai është lojtari, edhe për publikun. Në parlament ne kemi ata njerëz që rastësisht kanë mbiemrat e tyre në regjistrin e gjendjes civile, por në politik duhet të kenë mbiemrin. Dakor, kjo masa Berisha, e demokratëve çfarë bën? Kjo pse nuk bën zgjedhjen e saj? Kjo që ti je sepse ti thua, partia e vërtetë demokratike nuk është tek Basha, nuk është as te Berisha. Jo, dhe kur pyeta ku është se ka mbetur standby, ka mbetur në mes. Se nuk vepron kjo pjesë e Partisë Demokratike atëra? Atëre, kjo pjesë e Partisë Demokratike është e vërtetë që nuk është e strukturuar. Nuk ka një formacion që ta përfaqësoj dhe ta ketë të shërbej si, po themi si magneti rreth cilës të mblidhet, por kjo s'do të thotë që nuk do të ndodhi. Kjo nuk do të thotë që nuk do të jetë. Dhe nuk është e dukshme edhe nëse është. Sepse nuk është e dukshme krahasuar me dy gjërat që bërtasin nga mëngjesi në darkë, sepse njëri ka 20 deputet, tjetri ka 30 deputet. Njëri ka 50 kryetar, tjetri ka 50 kryetar të tjerë që i ka emëruar. Njëri ka një media të plot në dispozicion, njëri ka shpresë të ketë një media tjetër në dispozicion. Dhe nuk konkuron dot një strukturë, kushdo qoftë ajo, e drejtuar nga kushdo qoftë, që të konkurrojë me zhurmën e këtyre. Dhe këta nuk duken. Këta janë atje, janë mendimi politik. Janë ata 250.000 veta që munguan në inventarin e votave të demokratëve. Ata që nuk votuan janë. Po, po, demokratët janë shumë më tepër se kaq. Nuk janë shumë më tepër se ata 250. Janë ata që detyrohen akoma të votojnë Ramën, sepse nuk shohin një zgjidhje tjetër përballë. Se opozita zyrtare në Shqipëri, dhe them këtë për të qenë krejtësisht i distancuar nga i model, është kundërshtar i Edi Ramës, por nuk është i ndryshëm nga Edi Rama. Opozita është ai që është i ndryshëm nga Edi Rama. Vetëm ai që është 100% i ndryshëm nga Edi Rama. Mandash tani. Po, sepse Bashën që përfaqëson pjesën zyrtare të Partisë Demokratike, e quajtë të njëjtë me Berishën. Po. E quajtë pa ndryshëm nga ai. Po. Por e quajn të njëjtë njëkohësisht edhe me Ramën. Edhe me Berishën. Të tre një lloj. Pra, po e shef tre këndshin të barazvlefshëm. Të barazvlefshëm sepse modeli është i njëjtë. Është modeli i njeriu që komandon partinë e tij, llokmën e tij të pushtetit në partinë e tij. 5 deputet, 5. Do të marrin partitë vogla po desha. Bëjnë në njërë mbledhje ato partitë e vogla, kanë ndryshuar në njëri kryetari në njëherë? Ne nuk i dim as emrat, i referohemi me partia e X-it apo Y-it. Jo, po të shihje në fushatë sa mbledhje të republikanëve, për shkak të ngjëllja masivitet, dhe bënë përshtypje kjo, ka ca vite sikur janë riorganizuar. Kam përshtypjen se është gjë më lehtë, është gjë më lehtë. Po e mbyllim atë që kemi thënë gjithmonë, parti kryetar. Kështu janë. Dakord. Ne në gjuhën në të folurën e përditshme, shumë partive i referohemi me emrin e kryetarit, nuk i referohemi me partia X apo Y, po partia filanit apo fistëkut. Pse ndodh kjo? Sepse ky është i njëjti model. Dhe nuk mund të rrozosh ti pushtetin me të njëjtin model. Ti nuk je i ndryshëm, ti je kundërshtar i tij, dhe ti je kundërshtar është gjë prapë e shëndetshme për opozitën. Pse nuk përkrahet modeli ndryshëm? Modeli i ndryshëm, ai që ju pretendoni, sepse ju i keni shpalosur idetë tuaja, e keni tentuar, nuk qëndon të përkrahet.
Unë do vazhdoj ta tentoj derisa të gjej. Fakti që s'kam gjetur për kraje. Momentin e parë u duk sikur shumë njerëz dhe intelektual brenda PD-s u mblodhën rreth kadillit kundër Bashës. Por momentin kur Basha tentoi të nxjerrte jashtë loje Berishën dhe u pa shpërthimi i Berishës, atëherë këta njerëz u drejtuan tek Berisha. Pra këto rrymat e lëvizshme brenda Partisë Demokratike, që po ti shohësh si emra janë goxha emra të mirë. Këta si po funksionojnë? Çfarë po ndodh? Unë përgjithsi i shmangem emrave, po mund të rrim edhe tek emrat. E di pse i shmangem emrave, jo për intelektuale, jo, nuk e kisha se s'dua të flas për emra, por sepse nuk e zgjidhim dot problemin duke thënë kush do ta bëj. Me kë do ta bësh? Unë do ta bëj duke mbajtur këtë presion politik. Ka nevojë për një opozitë. Dhe opozita nuk është thjesht kundërshtari i pushtetit. Opozita është propozim alternativ i ndryshmi pushtetit. Këtë të ndryshmen nuk e japin këta. Këta që kanë mjete, këta që kanë vegla, që kanë deputet, kanë kryetar komisioner, këshilltar, këta që kanë komanduar për 33 vjet Partinë Demokratike dhe opozitën. Këta janë kanalet ku derdhen kontribute dhe njerëzish të tjerë politik të cilët nuk shohin diçka tjetër konkrete siç e thatë ju. Por pushteti është i madh i tyre. Ashtu siç të blen pushteti Edi Ramës, të blen dhe pushteti opozitës. Dhe i josh disa dhe karrierën edhe të kolegëve apo miqve të mi. Në fraksionin tim një pjesë e tyre u rreshtuan ke Basha apo një pjesë u rreshtuan tek Berisha. Pse? Ju duk llogaria karrierës së rëndësishme. Arriti të bëj fraksion? Po është fraksion. Bardhi apo ishte është fraksion. Në tentativë. Është patjetër është fraksion. Është fraksion me ide politike, me propozim politik dhe me mbi të gjitha me një model krejt të ndryshëm njerëzor. Bardhi. Sepse në opozit nuk mund të jesh i ngjashëm me pushtetin. Do të jesh 100% i ndryshëm nga pushteti. Unë i pari jam 100% i ndryshëm nga Edi Rama. Dhe gjithë ata që janë si unë dhe i bashkohen këtij projekti janë 100% të ndryshëm nga Edi Rama. Kadilli, pse u duk ose të paktën është lënë përshtypja që e le në mes atë që nisa. Jo, se pra, duke parë këta njerëz u larguan nga fraksioni, duke sikur nuk morën më me këtë gjë. Pra, mbetet tek pjesa e platformës, e ideve, pra mënyrës se si duhet bëhet, por pa veprime konkrete. Çfarë ke në dorë në këtë moment të bësh si një ish zyrtar i Partisë Demokratike, pavarësisht unë e di që të pëlqen të quaj akoma zyrtar të Partisë Demokratike. Jo, jam zyrtar, se zyrtar merr një konotacion tjetër. Funksionar politik, po. Funksionar politik i Partisë Demokratike, që njef terrenin, njef opozitën, njef njerëzit. Çfarë ke ndorë të bësh në këtë moment, në këtë situatë që është Partia Demokratike? Dhe kur them kadilli, them ndoshta edhe njerëz tjerë që kanë ca idera. Po ta vendos në aksion konkret. Po. Gjë e parë që un jam duke bërë dhe vazhdoj ta bëj me këmbgulje. Qoftë nëpërmjet kësaj bisede apo bisedave të ngjashme, qoftë nëpërmjet kontakteve direkte që un kam me njerëzit, është të reflektojnë çdo kush që është i angazhuar në politikën e opozitës, apo çdo kush që mendon që do të angazhohet në opozitë, të reflektojnë që opozita zyrtare, qoftë ajo e Berishës, qoftë ajo e Bashës, apo dhe disa forma të tjera opozitarizmi që shohim lart e poshtë, nuk janë opozit. Janë kundërshtarët e Edi Ramës, po jo opozitë e Edi Ramës. Ky është apel për reflektim praktik. Reflektimi do krijojë masën kritike kur ajo strukturë që sot mase duket e brisht, fraksioni IDE, Iniciativë Demokratike, nesër të jetë një fraksion që të jetë propozimi kryesor opozitar. Ky është objektivi, për këtë punoj, kjo do realizohet. Do realizohet, jo thjesht se kam vendosur unë. Pra mështetje ka në këtë moment dhe tenton gjithmonë brënda kuadrit Partisë Demokratike në aspektin njërzor, apo mund dalësh edhe jashtë? Në mënyrë absolute, shumë më tepër sa Partia Demokratike. Kur kam dalë kandidat për kryetari Partisë Demokratike, kam thënë, kemi nevoj për një parti demokratike më të madhe se kryetari, dhe kjo është bërë moto që e pëlqejnë të gjithë, parti më e madhe se kryetari, por kam thënë moton time të dytë, një parti më e madhe se vetvetja. Sepse asnjë parti, cila do të qoftë ajo, nuk përfaqëson dot më shumë se sa nuk fiton dot nëse nuk bëhet kur pushtet dhe alternativë për shqiptarët, nëse përfaqëson vetëm interesat e anëtarëve të vet. Sepse është shndruar partia në zyrë pune. Vjen tjetri dhe pret thot po kontriboj se bëhem deputet, po kontriboj se bëhem drejtor, po kontriboj se bëhem kështu apo ashtu. Pretendon ti zërvendi dikujt tjetër. Nuk është kjo zgjidhje, nuk shqiptarët nuk janë keq për të parë a bëhet deputet Bardhi apo tjetri. Shqiptarët janë keq për të parë çfarë alternative do sjelli kjo parti. Dhe atëherë partia bëhet më e madhe se vetvetja. Kur atë parti ta mbështesin ata që nuk janë në atë parti, që mbas edhe nuk e duan atë parti në kuptimin ideologjik, po kanë në një moment caktuar interes për bashkët. Kjo është ta bësh partinë më të madhe se vetvetja. Ndërsa ata që kemi e kanë bërë më të vogël se vetvetja. Statutore ose jo statutore, do të ketë zgjedhje në 29 korrik. Garon Lulzim Basha dhe Gjergj Hani, një ishi përndjekur në mos gabojmë politik.
Ka qenë dhe pjesë fraksionit. Po. Aty është lançuar për herë të parë. Ka dielli pse nuk e pesin mundësi për të kandiduar? Sepse çdo mundësi dhe çdo garë duhet shfrytzuar, pavarësisht rregullsisë, pa rregullsisë, legjitime, jo legjitime. Pse jo? Sepse nuk kam qenë në asnjë rast jo mbështetës, po as nuk e kam pranuar dot faktin që këta dy burra, Berisha dhe Basha, e ndan partinë në mënyrë të vetëdijshme. Prandaj kam kërcyer në mes me projektin e fraksionit me idenë që të stopohet sa tjetër mundur çarja. Ka qenë përtej mundësive dhe fuqisë time, çarja ka ndodhur. Ka ngelur moment ose ka patjetër hapësira për të stopuar për çarjen? Për çarja është thelluar, është bërë fatale, është bërë fatale. Por masa e madhe e demokratëve dhe masa e madhe e opozitarëve që ndoshta janë të rreshtuar në Partinë Demokratike, do e mos do afrohen ke një projekt i ri politik, sepse duan një zgjidhje. Nuk janë këtu për të parë a do ta dali ti bindi Sali Berisha amerikanët dhe anglezët që kanë gabim, apo a do dali apo jo Basha ti bindi të rinë që ai është e ardhmja, nuk janë për këtë. Njerëzit duan përgjigje nesër. Sot kanë një qeverisje totalisht kapur në korrupsion. Mjafton të bëjmë listën e ngjarjeve të fundit. Që nga një ministër, ish ministër, zënës kryeministër që shkon në Arati, që nga ngjarja e fundit që Bashkimi Evropian ndërpret fondet për bujqësinë dhe thot nuk kam më free lunch. I part, u ndërpren. Pse? Për dyshime për korrupsion. Agjencitë lizbatuese europiane kanë marrë në dorë, tetojnë dhe të zbulojnë shkelje. Kanë ngritur flamurin e kuq të alarmit, stopohet financimi. Transhi i tretë nuk jepet. Dhe Shqipërisë, duke mos i dhënë transhi i tretë i paketës 2, nuk do të jepet paketa 3 që është 2 fishi, sa është 146 milion euro që do t'i shërbenin bujqësisë. Pse? Prej korrupsionit se qeverisje. Po, por në gjithë këtë ka një gjë pozitive, që është ajo e vënies së drejtësisë në vend? Mund ta shohim kështu? Pa diskutim. Pa diskutim që është një ndryshim. Është një ndryshim shumë i madh. Nuk kur them duhet një opozitë e re, nuk është një opozitë ajo që thjesht kundërshton. Prandaj ndaj kundërshtar dhe opozitar. Kundërshtari vetëm godet. Sulmon, anatemon, nuk thot asgjë se çfarë do bëj. Nuk thot asgjë pse duhet të jetë ky në krye. Thjesht mos jesh ti. Ai që është opozit, përveç këtyre thot pse duhet të jetë vet. Në radhë parë pse duhet të jetë dikush alternativ në pushtet. Po që i njëjtë me Diramën, po që aq si thua autoritar brenda partisë, aq pak demokratik, i rrethuar nga anonimate, promovon anonim që nesër kemi parë plot njerëz janë dukur të shkëlqyer në karrierën e tyre, kanë mallëngjyer dynjan. Ditën që ka hequr shikimin Berisha nuk vlenin 2 lek, nuk dinin të lidhin 2 fjali. E njëjta gjë ndodh me këta të Ramës. I me Ramës ja u di mas emrin, disa vetë ja u arë, nuk e mbajnë dot emrin. Shiko, më fal. Ky është modeli i njëjtë. Po pra, po në këtë model nuk është faji as i Ramës as i Berishës. Është i këtyre njerëzve që nuk arrin dot të dalin mbi ujë. Faji është. Në mënyrë pa mbështetjen e krerëve, pa mbështetjen e drejtuesve, sepse dikush është i aftë, ka dielli ti e di shumë mirë që arrin të shkëlqej. Arrin të shkëlqej për sa ti, po jo në llogaritë e pushtetit. Kjo është filtri i pushtetit tani. Mos më thuaj që kryeministri vetë zgjedh më të mirin. Apo atë që shkëlqen e merr. Jo, nuk e merr. Nuk e do se i bën hije. Nuk e do asaj në opozitë se i bën hije, se artikulon më mirë. Tezën tënde do ta them unë se unë jam kryetari. Ti nuk e drejta thuash, nuk mund të evidentohesh, nuk mund të shkëlqesh, prandaj është bërë shkretir Partia Demokratike, prandaj është shkretir Partia Socialiste, po nuk më intereson ajo. Çfarë pengon krijimin e formacioneve të reja politike me këta njerëz që dikur kanë të shkëlqejnë në mënyrë personale? Sistemi politik para i zgjedhjeve. Të t'jap një shembull e kam përmendur. Ama po të ketë masivitet dhe po të ketë mbështetje, arrihet ndryshohet edhe sistemi dhe ti e di shumë mirë këtë. Po patjetër ndryshohet. Është punë do marrim të përmundim. Dhe ajo që nuk bëhet dot për 2 vjet, do bëhet për 4. S'do bëhet për 4, do bëhet për 8. Po do jem përballë pyetjes tuaj, pse nuk po ecën? Atëherë nëse on do më shtrosh njërin ose të dyja. Sepse nëse pranojmë të parën, do të pranojmë edhe të dytën. Ne kemi pyetjen pse nuk funksionon? Po, sepse janë këto pengesa ligjore. Për të dalë kandidat i pavarur dikush në Tiranë, i duhej 6500 firma. Bëri primaret PD-ja? Votuan gjithsej 8000 veta, një parti që vetëm në letra ka 20 ca mijë anëtarë në Tiranë. Mos marrim edhe faktin që u bashkuan ata të LSI-s ata të tjerë. Atëherë, shikoj çfarë pengesa i bie një individi? E pat një individ që doli partia që quhet partia se vetë këtu je me emra njerëzish. Qori. Arlind Qori, lëviz. U detyrua gjeti një emër tjetër. U detyrua të provonte edhe veç, sepse ju mbyllën rrugët. Pra sistemi
është kopësitur në 2008-ën, që të komandohet nga dy pashallar, kushdo qoftë, pasha i madh apo i vogël. Ky sistem duhet të shpërbërë. Dhe nuk shpërbëhet nëse nuk denoncohet. Nuk shpërbëhet, nuk e shpërbën dot ndoshta as Basha që ka dalë duke përdorur këtë tezë. Pse? Duhet të sqaroj ku ka qenë nga 2008-a deri sot. Ka qenë krye këtyre punëve. Ka pasur tentativa të ndryshojë këto gjëra. Përkundrazi i ka shfrytzuar, i ka përdorur, i ka nxjerr listën një natës. Çfarë mendon se do të bëjë Lulzim Basha në krye të asaj pjese të Partisë Demokratike që rëndon po e quajmë si Partia e Vulës apo Partia Zyrtare? Pavarësisht se tamam, tamam, asnjë rast tjetër nuk e ka, se që është jashtë në rishqyrtim. Do mundohet kompaksoj atë që ju shpërbë mbas largimit, sepse mbas i iku ju shpërbë, do mundohet ta kompaksoj ta kthej edhe një herë ke niveli që ishte, punë e tij. Po nuk kam asnjë kuriozitet, sinqerisht, a do t'ja dal apo jo. Kam kuriozitet vetëm një gjë. Njerëzit kur hynë dhe dalin dhe kthehen apo ikin nga politika, ore, mendojnë thonë një gjë të re? Janë të nevojshëm? Janë të domosdoshëm për këtë zgjidhje? Si do bëhen të nevojshëm dhe të domosdoshëm? Si do bëhen shërbys për politikën? Shumë interesant. Unë mendoj se i shërbej politikës edhe me kaq sa them. Shumë interesant fakti që Basha u largua, qoftë edhe i detyruar, dhe këtë duhet ta themi nga kryesia dhe nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, pavarësisht se u konsiderua si dorëheqje, bëri atë pauzën e vet një vjeçare, edhe u rikthye pas zgjedhjeve, të cilat sollin rezultate jo të mirë për opozitën. Tani pyetja është, kur këtë e bën Berisha, kur këtë e bën Rama, pra njërës që kanë ditur të marrin pushtet dhe të mbajnë pushtet, kanë ditur të bëjnë edhe opozit, është disi e justifikuar për thënë që, ja, çfarë arritët bënit pa mua, po në staturën e Bashës a që ndronë kjo. Është një të gjithë, thamë pak më parë, ja, kopion njëri tjetërin, kanë një dhe model, pavarësisht për masës, se nuk bënë analizë, dhe kur unë mbet Partia Republikane, po themi, nuk të gjithë, mbajnë pozicionin që kanë. Me ironi, njëri e quyti partinë vetë biciklete, marrin gjithë katë katërt, s'ka nevojë të talidh për jashta. Domthonë, të jemi të sinqert me publikun, sidomos me ato opozitarë, në qoftë se do rinë të dëgjojnë atë këngë që kanë dëgjuar për 30 vjet, atë model politik që kanë dëgjuar për 30 vjet, thjesht do vonojnë zgjidhjen e tyre. Në qoftë se do kuptojnë që ka nevojë për këtë reflektim, sa më shpejt reflektojnë, aq më mirë do të jetë. Ata që janë në elitë politike, refuzojnë të reflektojnë. Refuzimi për të reflektuar është si të notosh në kënet, dhe nga këneta nuk deli pastër. Kanë qënë shumë eksperienca politike, ku forcat politike që kanë ditur të reflektojnë për dështimin, humbjen, mbylljen e ciklit apo misionit tyre, kanë krijuar një mision të ri, kanë ripropozuar veten. Ajo që i mungon opozitës sot është për kufizimi vetë vetës, për çfarë ekziston, të luftojmë që të mbrojmë kryetarin A, kryetarin B dhe CDG, apo do bëjmë opozit për të qenë kundër. Edhe një dy pyetje shkurt Kadilli, sepse jemi në fund të minutazhit. Çfarë është për ty shkëputja, të paktën publikisht, e gazment Bardhit nga Lulzim Basha, kundërshtimi që i bën dhe protagonizmi që u duk të paktën se mori në seancën e fundit të Kuvendit të Shqipërisë? Dhe nga ana tjetër, thirrja, apeli i hapur që Sali Berisha i bëri që bujrum, jeni të ftuar të bashkoheni pjesës më të madhe të Partisë Demokratike. Çfarë është? Është lojë, është sinqert, është ambicie, është tentativë për të krijuar një fraksion tjetër që mund të jetë funksional. Është llogari personale për karrierën e tij. Ai po llogarit si ka shanset për të bërë deputet prapë. Sepse kam parë të njëjtin aktivizëm para ca kohësh, nuk e kam parë të njëjtin kujdes për statutin 2 vjet përpara. E kam pas për balë kur debatonin për ndryshimet statutore në korik të 2021-shit, e rëzoj gjithë platformën timet me një arrogancë gati qesharake, refuzoj çdo gjë, ato që sot i kërkon. Ta kuptoj. Pra, nuk mund të mendoj dikush se lëvizjet që bën, i harojnë njerëzit. Aq më tepër për një apo dy vjet, nuk mund të harohet ku kanë qenë këta njerëz, ku ishin këta njerëz në 2021-shin. Kur unë kërkova një parti më të madhe, të hapur, kur unë kërkova ballafaqimin e kandidatëve në garë, ku ishin ta? Kur kërkova kufizim mandati, ku ishin ta? Ata që më kundështonin më shumë, varapuan ke Berisha. Ata që thoshin, nuk i kemi, nuk i humbëm zgjedhjet, na i vodhën. Ditën që u bën me Berishën, nuk i vodhën, i humbi. Kadili. Njerëzit duhet kenë memorje, dhe duhet mos kujtojnë që njerëzit nuk kanë memorje. Se Sali Berisha? A dhe një gjë, thjesht për info me që përmendët. Sot, për shumull, ka gjë më banale,
e gjithë partia e Sali Berishës është vënë në garë për t'i mbushur me firma formularët e Gazbardit, që të pengoj Lul Bashën. Kush tani... e vërteton këtë? Pa, pa ta konfirmoj unë për shumë. Le të dalin një nga atë partisë, të tjese shë vërtet. Do të t'ja për FSMS njërzish? Jo, nuk besë se është etike. Po, po, po. Që ta bëjmë një gjithë tjetë. Jo, t'ja u tregoj juve, jo medjet. Ah, okej. Okay. Dakord, patjetër. Gjithë partia në të gjithë territorin, partia Sali Berishës, rithemelimi mbush formularët që të mos bëhet ai çdo pej Bashë në datë 29, ku diun kur e ka caktuar. Kupton sa qesharake është politika këtu tani? Çfarë ka parimore këtu? Në kuadër të lojrave të brendshme. Atëre, forca politike, dakord. Atëre e kuptojmë pse nuk kemi shpresë për shqiptarët me këtë lloj loje politike, me këtë parti zyrtare? Prandaj nuk kemi shpresë për shqiptarët. Kadili, edhe një pyetje të fundit. Pse Berisha në gjykimin tuaj rikthen në kujtes çështjen e non-gratës? Pse pati të nevojshme të mblidhte një takim të posaçëm pak ditë më parë në Hotel Rogner, pjesë të Partisë Demokratike, pjesë të shtypit dhe qytetarë të ftuar për t'i shpjeguar dosjen që kishte ardhur nga Britania e Madhe? Pse Berisha po e mban gjallë këtë kur në një farë mënyrë më shumë vëmendja ka qenë e përqendruar te aksioni politik, te çfarë do bëhet, si do lënë zgjedhjet, a do ketë zgjedhje parakoshme apo jo, a do ketë protesta apo jo. Sa po e thonë. Se Berisha e sjell në vëmendje. Sepse Berisha do që t'u japi një betejë imagjinare atyre që e ndjekin. Po, po kjo është personale, kjo nuk është betejë. Jo, do t'u japi atyre një betejë që na ka rënë në qaf një komplot i madh botror. Dhe prandaj nuk fitojmë dot se jemi valla non grata. Berishën nuk është se refuzojnë shqiptarët se është non grata. E kanë refuzuar me vot në 2013-ën. Do t'i hyjë historisë së zgjedhjeve. S'ka fituar asnjë palë zgjedhje me Parti Demokratike sigle parë që nga 94 nga referendumi. Asnjë palë. Edhe në 2005-ën na pa zoti. Më tepër për vujtjet tona sa për të, se kemi fituar pushtetin duke qenë 150.000 vota minus. Po sistemi na nderoi dhe përçarje dhe çmenduria politike Fatosnanos, që s'mbajti asnjë nga ato alatat e vet për rreth. U ndanë 7 kandidat të majtë dhe një kandidat të opozitës. Ishte fat. 150.000, 10% minus kemi qenë 2005-ën. Nuk fituam dot si sigle parës 2009-ën, 13.000 vota minus Parti Socialiste në 2009-ën. Periudha më e lumtur e një qeverie. 4-vjeçari 2005-2009, për meritat Berishës, mos i bëjmë mohit gjërave, ka qenë 4-vjeçari më i suksesshëm i qeverisë. Dhe prap dolën forcat e fundit. E dytë, më fal. Na mundi Partia Socialiste në opozitë. Pse? Si ishte non grata, ishte kryeministër i suksesshëm. Do të kuptojmë që është ndarë Shqipëria nga ky lloj modeli politik. Dhe unë ndahem me të në model politik, nuk ndahem me të se është non grata. Se kur dola dhe kërkova që të bëhet një parti demokratike më e madhe, sekretari kam thënë parti e ndryshme nga ajo e Bashës dhe Berishës. Kjo ka qenë fjalia e parë. Pse? Si ishte bërë non grata atë ditë? Por Berisha e di që nuk ka rëndësi kjo, po do t'u japi një betejë demokratëve, që të mendojnë që po bëjnë një luftë të madhe. Si ne në kohën qoftë largu ti luftonim social imperializmin kinez, rus edhe atë imperializmin amerikan. A se dini se ku binte Shqipëria njerëzit? Se dini edhe sot rrezikin pjesë. Kadili, faleminderit. Faleminderit juve. Faleminderit edhe për bisedën. Isha me Fatbardh Kadilin. Pak publicitet dhe më herë më pas do të jemi me Pierin Dreun, kryetarin e Bashkisë së Lezhës, të flasim pak për turizmin.